Agjencia Energjisë Bërthamore e Ukrainës akuzoi Moskën për sulmin ndaj termocentralit të dytë më të madh bërthamor në vend. Pas më të famshmit në Zaporizhia, u godit dhe termocentrali Pivnernjorskja. Sipas agjencisë ukrainase, një raketë e fuqishme shpërtheu më pak se 300 metra larg reaktorëve të objektit, të cilët ende funksionojnë normalisht. Kamerat jashtë uzinës regjistruan dy shpërthime zjarri, njëri pas tjetrit, të ndjekur nga shira inkandeshent shkëndijash. Sipas autoriteteve nuk ka viktima, por u theksua se sulmi ndërpreu tre linjat të transmetimit të energjisë.